Hoj, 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 kështu. Pastaj ti gjemoj. Hoj, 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 hoj. Okay. Pastaj kesh. E përmen e lypin. Pastaj. E përmen e lypin. Grat, e shokve. Pastaj. E përmen e lypin. Më von. E përmen e lypin. Rikja, që shohë që ki rikja. Kur shef rikja, që ka të në për ty? Që ka të një ullit? Kaj, në trego që ka me dhe dzu jashtë, vlo. Kur dal jashtë? Pis, pis. Që që jom jashtë, pje kon jashtë? Dhe dësh, kje e tu jashtë, ja, ja, të ndryshe. Kur të dalesh jashtë, bërë le dzosh, bërë le dzosh. Publikun e për mene. Le dzon nga jashtë, më trego që ti e kon jashtë. Ti e kon jashtë, kine i jetë shpam. Me me që dashamir, edhe e ky, si pingojnë. Kaseta, kaseta, kaseta. Jebi. Dijo, ti me vërtej është villu shumë në oratori, po nuk diti vesh pikën, ta shim do të mësej pikën, që ka frimarje, ka hyrje fjallia, ka zhvillim, ka kulminacion, edhe vendoset pika. Do ta mësojnë të qketi, që të bësh këshu. Kuti, të bësh kuti. Se i dojnë që gjithë kajta. Dhe mu je... O, këtu. Dhe mu kërë në grobë, po baba. Ta rata ti të ta. Me mu. Ta rata ti të ta. Me zonë nga jashtë. Pushka ra publika. Pushka ra grobë. është bërë publika me majtë mu mbrenda. Më vjen shumë kesh. Që ditët e tuja si a vletën. Nuk ja vletën për qëllimin që këtë. Nuk ja vletën. E ofendove publiken. Publiken. Është dosh mu më mlonë të mrena. Ho, ho, ho. Du mu me mlon brenda, se do t'i ta posh t'i do t'i. Ledzoj jasht, ledzoj, kur dalësht ledzoj jasht. Mendoja që ishe më izuar. Ledzoj jasht. U fiksja shunga. Graciana. Dite që ishte një brada, që një star, jesë. Sa kesh, ndjen shumë kesh për ty. Ta dhe dhe në nëshkim, pita bëj iksin. Ndjen shumë kesh për ty. Pita dhe iksin e ta bëj në nëshkimin. Ndjen shumë kesh për ty. Ti, që s'kishe nevoj për situata. Ti. Oho. Pikja. Nga këtu. Pu. O, Lidhe, që si t'kam sot? Rahat? Qëtina në loj, një të erdhe. Qa që pa interesant, as kamerat nuk ju ndrejtu ka di. Ti e këshu, producent, unë si kuptoj ku drejtojnë nga unë nga ty. Qa që interesant, ti e këshu që me nga gjodhe kamerat. Ti me nga gjodhe situatë në tu, mos me nga gjodhe kamerat. As kamerat që në ka di. Qa që interesant di. Kamerat ljudna, këtenu nga... Flinja të torë, flinja të torë aty. Qa që kamerat s'mo këtejen. Qka zbën? Për loj, gjithë qka. Pasyra, ja ku jam. Shife vetën. Shife se po i fletë vetës. Po i fletë vetës. A, si u dojgje këshu mërqonë. Si u dojgje këshu më... Bam, bam, ka shpetë. Gjithë këto ditë, kotë. Kotë. Gjithë këto ditë, kotë. Sa kesh. Me të ndrejtëm vjen kesh. Vjen kesh më bërë. Vjen kesh se si jam pak dit. Si jam pak dit. Bish në këtë farfeje. Si jam pak dit. Me vërtet se ke pas historik. Edhe është e vërtet edhe është e tu. Po të bish këshu nga lartë bum poshtë. Po zotë me mos sa kesh. Êshtë për tarë kesh. Me gjitha të s'ka gjithë se do të kaloj. Me letë që zdu të lasë. Do të kaloj. Me letë që zdu të lasë. Të fanë dhe. Klub me. Mund të me lërë, mund me lënë qëtë, zhë të diskutoj debatën me të. Të lutëm. Mbreti qëtësise? Ka mundësi? Mbreti qëtësise? Ka mundësi? Qëke, po shqetësoj. Nga këtë moment zhë të flasë dhe debatën me ty. Ka mundësi? Se po zhërë? Po kërkoj. Ka mundësi që zhë të flasë me ty? Se mërë? Zhë të debatën të flasë me ty.
Çfarë thua ti? Falendoj vetën. Oh, kaç. Oh zoti i madh. Më prek etela aty të shoqë. Pa pasur mik. Oh. Lutem, nuk dua të debatoj me ty, falendoj vetën. Diti çfarë është mëcia? Dinte? Gaciano, nuk dua të debatoj me ty. Falendoj vetën. Kena me çka më debatu? Kena me çka më bë. Të lutem, nuk dua të debatoj me ty, falendoj vetën, o miku im. Më le të çe. Çarka, pse je stresuar? E pas kemi lu gjithë natën që të tashme. Graciano. Përderësa e hape. Graciano. Dhe përderësa u shqetësove. Graciano. Të lutëm. Nuk du, debatoj me ty, sepse lëndoj vetën. Faleminderit shumë. Si piton se e një intervista këtë më që? Vjen shumë kesh për ty. A kërkova. Vjen shumë kesh për ty. Nëse deri këto kemi debatuar, kemi pasur kesh kuptime, nga këj moment s'du debatoj me ty. Qa thua ti me? Sepse po lëndoj vetën. Oh. Faleminderit shumë. Oh, je kesh psikishtë? Oh, je rënduar? Oh, këtë të mbletë qëtë se ka 5-10 që vjenë. Ongjeli Big Brother. Që vjenë që 5-10 vjenë godet. Oh, Ongjeli Big Brother. 5-10. Ati që i bine qaftë të gjithë këtu. Dhe aji që përdor gratë të shokëve. Dhe tani do që të si. Dhe tani do tjetër hakë. Kujton këtu se është fush me lule dhe bëhet si gjithë. Kush për me një gratë të shokëve? E, zemra ime. Këtu. Nga dje këtu unë, mësëm. Ta dish. Vetëm edhe një informacion nga jashtë, ka me ledzu? Ka dish, të ledzosh qaj është kjo. A, po jashtë, a? E ledzë jashtë, a? Të dalësht të informuar, se këtu si e gjaj informuar shumë. Mosë ndra, bambi, mosë ndra. Levrekon. Oj, qkleti ti. Vrenin fjallët e ledionit. I qkleti. Qanë e dejnë fund? Qanë e dejnë fund, ka thonë ledionit. Gjua kanë thënë shqiptarët, është një fjallë e urt, shkon gjua të ku dhemë dhëmbi. Dhe ti pas ke dhëmë të prishur me sa përshaf. Qa me ledzu nga jashtë, zdiju në jashtë, si shë ishë të jashtë. Ti pruni informacion nga jashtë. Qfar, qfar meritoni. Qo ke egzistu ti me këtë metode? Ko drejt lidi. Kështu? Bravo. Bravo. Po falë ledzojë, kur delja e ledzojën. Kështu pas ke egzistu ti me meriton? Po, qartu ti. Ki drejt, po ki drejt. Qartu ti. Ki drejt. Ki drejt, ki shumë drejt. Ko drejt. Qartu ti. Kur doni me dalë për darë, me në i benë sërës, tani për darë që në përshë. Vështë t'ja dhoj x-in, edhe t'ja dhoj një nënshkrim, edhe u kry. Dita bësh. Dita bësh. Pos deshe, pos dite, të ujnë unë, ta perfekcionosh, ti që kështu fjallë në fjallor, të të mësoj ku të vendonë të shpikëm, presjen, të dishtje që kështë sakë, edhe ti justifikosh ti të dvënda. Kupton? Ku të dua? Kaqë që një mik i vjetër mund t'a bëj për ty. Mund t'a bëj për ty. Thank you.